Prestat ditë që kam për vajza. Tre ditë sot. Tre ditë sot. Denoncimi kur e keni bërë në polici? Direkt, që në momentin që mora dhe që vajza nuk ishte në shkollë, shte i ku. E keni qenë prapë sot në polici? Po. Sot, mbrëm, ditë për ditë. Si ka ndodhur? Duhet të ditë në shkollë, të kthej në shtëpi, si ka ndodhur? Vajza duhet të mbaron të mësimin dhe të kthej në shtëpi, si të shtetë zakonisht në orën një gjysëm. Kurse e parë dje kishin bërë orë të shkurtuara dhe mësimi kishtë të mbaruar shpejt në 12 pajqare. Unë prita deri në orë një gjysëm në typa 25, do 5 minut arru që të vinë në shpejt. Nuk po vinte dhe vajta vetë në shkollë që u interesova. Pyeta atje dhe më thanë që mësimi kishtë mbaruar shpejt gjithë nëzën si t'ishin larguar. Kishte telefon vajta me vete që mund të telefononi të bëjë? Jo. Nuk mbante telefon? Jo. Po ndojnë nga shokët apo të afërmit keni pyetur? Shokët e klasës të gjitha, shokët mora mësusën kujtestare që e pyeta që ishte atë ditë mësime apo jo dhe më tha që ishte dhe ka zhvilluar mësimin normalisht, nuk ka pasur ndonjë problem gjatë mësimit. Kjo ka ndodhur të premten? Po. Kishte shfaqur ndonjë problem vajza që mund të ndihmonte familja apo shenja që ishte mërzitur apo jo? Pati një problem se ishte lidhur me një djalë, i kapa mesazhet në telefon edhe e zgjidhë me atë mua vetë, kurse fardia nuk e di. Dyshoni që mund të jetë ky rast apo jo? Nuk e di. Në polici kur keni shkuar? Direkt, nga momenti që mora vesh vajza si ishte në shkollë, mora policinë në telefon dhe pas 2 orësh më morën policia në telefon dhe më thanë që të parashitesha në dhe. Keni shkuar prapë sot apo jo? Po. Shuar prapë që jemi interesuar, deri tani s'kemi marrë asnjë informacion. Ndihmën e kujt kërkoni? Ne kërkoni ndihmën e medias, të policisë, të qytetarëve, të lorë të gjithëve. Kërkoni ndihmën e të gjithëve që të gjetë vajzën. Sa fëmijë keni dhe një fëmijë tjetër? Kam tre fëmijë. Kam një djalë e dy vajza. Te lashe madhja? Është e dyta.